ne sot insha Allah taala do të ndalemi një emër të mrekullueshëm dhe të bukur të Zotit xhel xelaluhu, që është emri i Zotit El Kudus. Një emër që pothuajse të gjitha komentet dhe interpretimet që i bënin dietarët e Islamit arrinin në një përfundim. At-Tahara, pastërtia, që faktikisht nën kupton dëlirësin dhe pastërtin e Allahu Gjellaluhu nga çdo lloj mangësia dhe të mete, që nën kupton cilësimin e Allahu Gjellaluhu me çdo atribut absolut të përkryer dhe të përsos. El Kudus mund përkthehet në gjuhën shqipe i shenjti, i shenjtëruari, shenjtëruesi. Mund përkthehet në shqip i bekuari, mund përkthehet në shqip i dëlirësuari, mund përkthehet në shqip i pastërti nga çdo emet. Po Kudus faktikisht është diçka shumë më i gjerë dhe më i madh, po ti kthehesh atij në gjuhën origjinale. Për këtë arsye, për i përkufizimeve rreth këtij emri është thënë El munezzehu anin naqaisi wal mawsufu bi kulli kamal. Ai i cili është i dëlirësuar nga çdo emet, s'ka asnjë emet. Allahu xhalla xhala, sepse është Zot, është absolut. Po të kishte emeta, kjo bjen ndesh me fjalën tonë Zot dhe absolut. Dhe i cilësuari me çdo atribut të përsosur. Pra nuk ka diçka të përsosur diku që mos ta ketë Zoti xhalla xhala. Nëse diku ka diçka të përsosur, ajo është shumë pak në raport me përsosmërinë absolute që ka Allahu xhalla xhelaluhu. Për përkufizimeve, si çfarë thot? Huwa alladhi la yablughu madhatahu ahad. Kudus është ai që nuk mund ta lavdërojë askush siç duhet. S'mund ta lavdërojë Zotin askush ashtu siç e meriton ai me lavdëru. Pse? Sepse perceptimi i njeriu për të lavdëruar diçka është i kufizuar. Kurse Zoti është i pakufizuar. Ti mund të perceptosh në momentin që lavdron Zotin diçka me mendjen tënde, por realisht ai ka të bëjë me atë që ti mendon për të, s'ka të bëjë hiç. Por këtë arsye ditën e gjykimit, kur shkoi pejgamberi sa se në arshin e Allahut me ran sejdë, çfarë tha? Dhe Zoti i Madh do të më inspirojë mënyra lavdrimit dhe madhërimit dhe të lirësimit të Allahut që unë nuk i kam njoft në këtë botë. Pse? Se është ndryshe. Ai tani është me Allahun, përballë Allahut, në arshin e Allahut, është çështje krejt tjetër. Fa basaru kal yawma hadid, shikimi i ditës nuk është si shikimi i kësaj bote. Perceptimi i asaj dite nuk është si perceptimi i kësaj bote. Nëse ne sot e besojmë xhenetin pa e pa, e besojmë xhehenemin pa e pa, besojmë me lajket pa e pa, besojmë Allahun pa e pa, në ahiret s'ka kështu mohabetesh më. Në ahiret Allahun e ke e shef, me lajket i shef, xhenetin e shef, xhehenemin e shef. Fa yaftahu Allahu alayya mahamida lam akun a'rifha min qabl. Zoti do të më inspirojë dhe do të më shkliroj mënyra të madhërimit dhe të lirësimit të ti që unë nuk i kam ditë më herët. Hua lëdhi la jeblugu me dhëta hua ahad. Kudus është ai që nuk mund të lavdëroj askush, ashtu si që më rejton ai, ashtu si që është ai. Hua la jurzihi ala ala ihi ahad. Ai që nuk mund të shpërblej as ti thot falimnerit për mirësit që ka dhonë askush. Dhe thoshte Imam Ghazaliu, Zoti e mëshiroft, ndër ata që i kanë bërë një koment shumë interesant emrit Zotit El Kudus, thoshte munazzahun an kulli wasfin yudrikuhu al has ose al his, i dëlirësuari nga të cilësuar nga atributet që mund t'i arrijnë shqisat njerëzore, i dëlirësuari nga të atribuarit e ti me diçka që mund të arrinë shqisat njerëzore. Është larg, nuk mund të arrinë
cilësimin e Zotit me ndonjë atribut, njerëzit me diçka që është e prekshme, e kapshme, e arritshme, e pashme, e dëgjueshme, e ndjeshme për ta. Do s'ka të bëj hiç. Al-munazzahu ala an yatasawwarahu al-khayal. I dëlirësuari që të ketë mundësi për ta arritur të menduar, të menduara njerëzore. Pra shqisat se arrin dot, shqisat se arrin. Apo jo. As mendja nuk e arrin. Jo vetëm kaq, po as që nuk mund ta perceptoj njeriu gjithsesi. Ashtu si thot i madhi Zot Allahu xhelal xhelalu në Kur'an, wala yuhitun bihi ilma. S'mund ta perceptojnë Zotin me njohuritë e tyre njerëzit, me dijet e tyre njerëzit. Për këtë arsye pejgamberi Zotit sallallahu alajhi wasallam në lidhje me pikën e dytë, kur e lavdëronte Zotin, çfarë thoshte? Subhanaka la nuhsi thana'an alayka anta kama athnayta ala nafsik. I dlirësuar je ti o Zoti im, nga çdo emet, nuk mund të të lavdrojmë ashtu siç e meriton. Subhanallahu.